Përshëndetje, kjo është një demonstrim shumë i shpejt i ilustrimit të një artikulli në Wikipedia me material audiovizual. Kam zgjedhur artikullin e Bënçës, cili është një fshat afër qytetit të Tepelenës. Për momentin, artikulli ka një hartë si ilustrim dhe dy fotografi. Unë do të ashtoj një fotografi të tretë e cila është shumë e mirë se kjo. Klikoj redakto. Pastaj futni, media. Dhe kjo është dritarja e kërkimit të fotografive. Tu duhet të keni kujdes në gjuhën dhe termat që përdorni, provoni disa mënyra për ta kërku të njëjtën gjë. Shihni që Bënça është shkruar në këtë formë. Kjo është emri prej titullit të artikullit, por ka edhe ndoshta emërtime të tjera për fshatin. Fotot këtu vinë prej Wikimedia Commons direkt. Wikimedia Commons është repozitori medial për të gjitha projektet e Wikipedias dhe me gjërë. Kërkojmë për Bënçën. Kërkoni në disa forma deri sa ta gjeni skedarin e duhur. Ata që po kërkoj unë është në fakt ky skedar i cili tregon një monument të kulturës në Bënç, cili është pra ujësjellësi. Përdor këtë figurë. Jepni një përshkrim gjithmonë. Kur jeni të kënaqur, klikoni këtu dhe ja pra foto do të paraqitet në Bihart. Ndërsa këtë këtu, për shkak se shihet me probleme, do ta fshi. Kur jeni të kënaqur me redaktimin, klikoni Publish Changes apo publiko ndryshimet. Te përmbledhja e redaktimit mund të vendosni vendosa një fotografi dhe publiko ndryshimet. Një mënyrë tjetër për të redaktu material medial është të ngarkoni ato vetë. Prapë kthehem te mediat, klikon ngarkoje e përzgjedh kartelen apo skedarin në kompjuterin tuaj këtë. Kur jeni të kënaqur me atë që keni vendosur, gjithmonë skedari duhet me qeni juaj, drejtat autoriale duhet jenë tyja dhe nuk mund të merrni skedaren nëpër internet. Klikoni kjo është puna ime, që pajtoheni. Edhe në fund ngarkoje dhe kjo do të ngarkohet dhe vendoset përmes hapave që i pam në artikull. Kjo pra ishte e tëra.